Të nderuar, të pranëshëm, familje dëshmorësh, invalid, veteran, ish pjesëtar të ushtrisë lindore të Kosovës, të gjithë ju miq, i nderuari kryetari Ladrovsi dhe shumë e respektuar familja Nishori, ju falënderit të gjithëve, ju të pranëshëm në këtë përvjetor që ndodh kuën tuaj për të respektuar të pavdekshmin Basin Rahman. Me datën 15/5/2020 unë ngon nga jeta Rahman Dush Nishori, i njohur si Gjogji, i lindur me 4/5/1944 në Komaran të Dranosit, sot jemi mbledhur për të zbuluar pllokën për kujtimoret e tij. Rahman Dush Nishori rrjedh nga një familje adhëtore, e cila asnjëherë nuk i gjet poç nga okupatori serb. Jo rastisht të quajtëm Gjogji, sepse ishte në mosh, atë nuk e ndaloi asgjë të ishte i pori në rrodhët të QQ-s për të bërë boll okupatorit serb në grykin e Llaposhnikit me grupin e eroj të kumbit Ymeral Shoni. Se bashku me bashkëlëtetarit e ti, ku me respekt dhe krenari e thres në memrin për gverd Gjogji, ne jo rastishte qëjtëm Gjogji, sepse ti me dëvërtet ishe një Gjogji luftës që u bërë shpres për liri me plesë me push, e që as lufta nuk e ndaloj të mban të plisin, që është simbolin një traditet e vjetër dhe unike shqiptare. Vepra ti dhe sakrifica për gjatë gjithë jetët që bërë për adheun, veçanërisht gjatë luftës së QQ-s, bën që emri i tij të thritet me krenari dhe të jetë i pavdekshëm. I dashur Basi Rahman, apo siç të threshëm bashkëlutëtorët, luftë Gjogji ne sot të kujtojmë mall dhe jemi krenar që ishim krahteje në betejat tona të lavdeshme. Pushoj qit në vendin që dishte më shumë se gjithçka, lavdi jetës dhe veprës tënde dhe gjithë dëshmorët të kumbit ton. Pra, për një fjalim rasti e ftojmë kryetarin Ladrovsi ta merë fjore. Nderuar familjarë të Basit Rahman, nderuar komandant Enver Gjavet, ju gjithë veteran të brigadës 121, jam shumë nderuar sot për ftesën që ma këni bo që të marë pjesë në inaugurimin e kësaj plake për kujtimore kashtë bukur, kashtë madhashtore, sa vetë ka qenë Gjogji. Pra, Gjogji ka sen një veteran i jashtë zakonshëm i brigadës 121, i cili me punën, me angazhimin, me veprën e ti, ka motivu gjithë ata ushtarë, tri ushtare në luftën e ushtrisë lindore të Kosovës. Unë nuk kam qa meshtu se besoj që edhe ajeti edhe tjertë bashkëluftarët e ti në ngushtë kanë me kujtu, me evaku kujtime, por unë ju përgëzoj për një vepër tillë që i këni bo, më pëlqej gjithë shka që është ndërtu, po ju thonë që jeta e vepra e Gjogjit, e Basit Rahman, po të mund, t'ju përcjell juve, e fëmijëve, e nipave t'juve, brez pas brezi. I përjetë shumë kujtimi, faleminderit. Gjithashtu për një fjalim rasti, e ftojmë kryetarin e shoqatës Qendra në Prishtinë, zotëria Shajnë. E ndërura familje e veteranit të luftës o invalidit të luftës e ushtrisë lindore të Kosovës, Basit Rahman. E ndërura familjarë të dëshmorëve, invalid, veteran, e ndëruri kryetari i komunës, zoti Ladrovsi. Ju gjithë të pranishëm që sot jemi bashkë për zbuluar pllakën për kujtimore dhe mendoj se në rastet e këtila kur kemi punë konkrete për të ndëruar ata që dje ishim gatshëm të dhenë edhe jetën që të vim deri këtu, mendoj se fjallët janë shumëta ose të pakta, me gjithat kështu do të vazhdojmë të vendosim shenjat e kujtesës historike, se duke i vendosur shenjat e kujtesës historike, duke i nderuar dhe respektuar të gjithata që ishin pjesë e luftës e lavdeshme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, natyrshëm qëndrojmë mirë sot, po edhe ecim në rrugtimin dhe amanetin e tyre, i cili amanet një ditë deshëm apo zdeshëm, ne deshë apo zdeshë dikush, do të realizohet që edhe ne të jetojmë drejtën tonë historike si një popull dhe një kombi bashkuar. Ky labidar do të shërbej gjeneratave që vinë dhe do të mësojnë historinë reale të veprimit historik që ka bërë lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës në këtë rast Basit Rahman, dhe do të kuptojmë
në mënyrën më të mirë të mundshme se lirinë nuk na ka fal askush, e kemi fituar me luftë, sakrificë dhe me gjakun e dëshmorë. Urime bloka, urime gjithë shqiptarisë, nderë dhe respekt për gjithë ata që kanë kontribu për më orë deri këtu. Lavdit Rame. Gjithashtu për një fjalim rasti e ftojmë komandantin e brigadës 121, zotri Ajet Kastratin. Shumë e respektuara familje Nishori, të nderuara familjet e dëshmorëve, i nderuari zoti kryetar Ladrovsi, të nderuar kryetar të shoqatave të dalur nga lufta qendër dhe lokale, të nderuar invalid dhe veteran të ushtrisë shërimtare të Kosovës, të nderuar pjesëmarrës. Akti i sotëm i zbulimit të këtij lapidari për luftëtarin e lirisë Rahman Nishorin Gjagjin janë shenjat e para të një fillimi të përgjegjësimit dhe në monumente si provë historisë qendrese të epokës që u kurorëzua me lirinë për ne dhe për Kosovën. Sot është një ditë e madhe me rastin e zbulimit e këtij lapidari, jo vetëm për familjen Nishori, por edhe për shokët e tij bashkëqytetar, mes dhe dashamirët e tij. Ne sot këtu që jemi duke u përkujtuar dashurinë dhe respektin për luftëtarët tanë, të përhapim të jemi të vendosur dhe të përhapim me vëmendje të fort luftën heroike të lavdishme, se lufta e ushtrisë shqiptare ka qenë një luftë e pastër, ku pjesëmarrës në këtë ishte edhe Gjagji. Ngritja e këtij lapidari për Gjagjin është vepër dhe një respekt që kemi ndaj luftës heroike, trimërisë, guximit dhe shëmbëtyrës, sepse amaneti i Gjagjit do të përbushet vetëm atëherë kur të ribashkohen të gjitha trojet shqiptare në një Shqipëri etnike. Luftëtari i lirisë Rahman Nishori Gjagji ka qenë, është dhe gjithmonë do të mbetet kujtesën tonë si një njeri i fjalës, i besës, i sakrificës, njeri me karakter dhe moral shumë të fort ushtarak e njerëzor, i ngritur kombëtarisht dhe shumë i dashur. Nga ai ne kemi mësuar se si duhet dashur adhëdhësit, se si duhet dashur shokët dhe si luftohet për lirinë e vendit. Rahman Nishori Gjagji ishte ushtari i ditëve të para të brigadës së nisi 21 Smetja Shari Kumanova në batalionin e parë Ymber Alëshani në kompaninë e dytë dhe qëndroi deri në përfundimin e luftës. Në detyrë ishte shumë i përpikët. Çdo detyrë që merrte kryente me përpikënim më të lartë, kur nuk dinte më thonë jo, por gjithmonë po, është e kryer. Ishte shumë i afërt me shok dhe kraj djathtë i komandantit të kompanisë Daud Bajraktarit. E nderuara familje Nishori, të nderuar tjerë pranishëm, më lejoni që në emër të gjithë ushtarëve dhe prurëve të brigadës 121 Smetja Shari Kumanova, në emër të komandantit të batalionit të parë, komandant Fadil Gashit, dhe në emër të komandantit të kompanisë 2 Daud Bajraktarit, dhe në emrin tij personal si zëvendës komandant brigade, nga thellësia e zemrës ju përcjellim përgëzimet më të sinqerta me rastin e ngritjes dhe zbulimit të lapidarit të babait tuaj, vllajt tuaj, mikut dhe shokut tonë të dashur Gjagjit. Në fund nuk mund të them fjalë tjera, e vetmja fjalë që duhet të them është lavdi komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes së tij, lavdi të gjithë heronjve dhe dëshmorëve tjerë që ranë për lirinë e Kosovës, lavdi jetës dhe veprës sakrificës së Rahman Nishori Gjagjit. Lavdi. Falënderi. Pro ta që kemë morë në përfëndim të zbëlimit të plokës, eftuim zoti kryetar Ladrusti, Gjavit Jashari, Ajet Kastrati, Enver Hajdari dhe një familjarit të ju në Bajram Nishori.